Pasi kemi shpjeguar temën e polinomeve, kemi folur për shprehjet numerike, si gjendet vlera e një shprehje numerike, kemi folur për radhën e kryerjes së veprimeve, kemi folur për shumëzimin e monomeve, shumëzimin e polinomeve, shumëzimin e një monome me një polinome të tjerë. Do vazhdojmë tani me disa zbatime të rregullave që mësuam. Ushtrimi 1 e jepet të gjendet vlera e shprehjes 1 minus 1 treta, që shumëzon 1 minus 1 katërta, që shumëzon 1 minus 1 pesta, që shumëzon dhe kështu me radhë, pra deri tek kuapa 1 minus 1 qinta. Sa është vlera e kësaj shprehje? Për të gjetur vlerën e kësaj shprehje, veprojmë në këtë mënyrë, gjejmë, sipas radhës së kryerjes së veprimeve, kryejmë njëherë fillimisht veprimet brenda kuapave. Atëherë, 1 minus 1 treta, me sa është e barabartë? Nishi me mërues 3 do shkruhet si 3 të tretat, kështu që kjo do ishte 3 të tretat minus 1 treta, që shumëzon 1 minus 1 katërta. Këtu nishin duhet të shkruhet tani me mërues 4, që është 4 të katërtat. Pra kemi 4 të katërtat minus 1 katërta. Po ashtu dhe të kuapa tjetër, na duhet e mërues një përbashkët 5. Atëherë nishi shkruhet si 5 të pestat minus 1 pesta, dhe e fundit do shkruhet 100. Të një qintat, pra është njëshi minus një një qinta, barës 3 të tretat minus një treta, bëjmë 2 të tretat, pra zbritën numëruesat dhe numëruesi që ndronë si që është, atër kemi 2 të tretat që shumë zonë. 4 të katërtat minus një katërta është barabartë me 3 të katërtat. 5 minus një bëjnë 4, kështu që kuapa tjetër del 4 të pestat. Dhe kështu me radhë do shumëzonim thyesa deri tek 100 minus 1 që bëjnë 99 të 100-at. Një thyes para kush do ishte? Do ishte 99 minus 1 që bëjnë 98 minus 99. Dhe atër çfarë kemi? Shoj me kujdes. Na thjeshtohet 3 me 3. Na thjeshtohet 4 me 4. Pesa do thjeshtohet me numëruesin e thyesës që vjen pas. Numëruesi i thyesës së fundit do thjeshtohej me kë? Me emëruesin e një thyese që është para. Pra 99 do thjeshtohej me 99 që do ishte tek një thyes më para. Dhe të vetmet kufiza që mbeten janë 2 në numërues dhe 100 në emërues. Pra na mbetet 2 100. 2 100 është një thyese thjeshtueshme, thjeshtohet me 2 dhe rezultati na del i barabartë me 1 50.